Policia rrugore ka ndërmarrë një sër kontrolle gjatë natës duke ndërshkuar kështu drejtues mjetesh që kanë thyer rregullat e qarkullimit rrugor. Burime nga policia thanë se në pranga kanë rënë 23 shofer, nga të cilët 16 drejtonin mjetin në gjendje të dehur dhe 7 pa patenta. Po ashtu shumë të tjerë u penalizuan me gjoba dhe heqje të lejeve të drejtimit të mjeteve. Edhe këtë fundjavë, përpos angazhimeve të shtuara, përgjatë gjithë javës nuk kanë munguar edhe kontrollet e shtuara nga rrugoret e kryeqytetit gjatë fundjavës. Në rrugët urbane dhe interurbane, me burime njerëzore mbi kohën normale, si dhe me të gjitha pajisjet speciale në përdorim, për matin e shpejtësisë, me qëllim kontrollin dhe ndëshkimin e shkeljeve që mbeten rrezik serioz për sigurinë rrugore, e kryesisht në fundjavë, si dhe për evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që drejtojnë mjetin në efektin e alkoolit apo me keq akoma në gjendje të dehur. Prezenca e shërbimeve në teren, kontrollet racionale me objekt shkeljet e rregullave që përbëjnë rrezik potencial për jetën dhe shëndetin e përdoruesve të rrugës, reflektojnë edhe nivelin e parandalimit të ngjarjeve rrugore. Edhe këtë javë nuk është regjistruar asnjë ngjarje rëndë rrugore me pastoja fatale për jetën e përdoruesve të rrugës.